Kjo është xhamia e mëzesit në Tiranë e ndërtuar nga vetë besimtarët e zonës në tokën e tyre. Prej 10 vitesh xhamia ka qenë ilegale, por dhe shumë përfolur për propagandë ekstremiste. Pas gati një dekade, komuniteti musliman ka vendosur ta përfshijë atë në artën e xhamive që menaxhon. Besimtarët që shkojnë rregullisht në xhaminë e mëzesit thonë se prej vitesh kanë kërkuar të administrohen nga komuniteti musliman, por sipas tyre ky institucion ka refuzuar vazhdimisht. Ne pranojmë, por nuk na afrojnë, nuk na kanë afruar. Pse? Së di. E kemi bërë kërkesën. E kemi bërë kërkesën, kështu që. Sa kohë keni që keni bërë kërkesë? Ka sot edhe 5 vjet. Ka ndonjë ndryshim kjo xhami nga xhamit e tjera? As pak. Njësoj si gjithë xhamia e tjera dhe kjo është vend falje për besimtarët musliman. I ndodhur në presion veçanërisht pas ulmeve terroriste në Francë, komuniteti musliman ka marrë më në fund në kontroll xhamin e mëzesit. Miftiu i Tiranës Ylli Guraj ka njohur besimtarët me vendimin dhe imamin e ri të xhamisë. Por kleriku musliman refuzoi të japë sqarime se pse komuniteti nuk e ka legalizuar më herët xhamin e mëzesit dhe as objektet e tjera kulti, kush vepruar në mënyrë të pavarur. Kjo ishte një vizitë për të bërë në mënyrë zyrtare emërimin e një nga personeli respektiv për xhamin e fush mëzesit. Si nuk është menaxhuar deri tani? Momenti dhe koha është që të përcjellim për opinionin sa fetare, në asë konkret spektri islam, po për te saj dhe opinionin bashkë shqiptar, dhe për te Shqipërisë pse jo, mesajin e bashkëpunimit. Ish imam i xhamisë mëzesit, Bujar Ysa, është aktualisht në gjyq, i akuzuar për rekrutim të gjihadistëve në luftën e Sirisë. Ai u përfol si klerik që me propagandën e tij kanë nxitur akte ekstreme, por për besimtarët, kjo tashmë është një çështje e mbyllur. Aktualisht, në fjalë, këto muhabete janë të mbyllura. Kur thoni tani janë të mbyllura, kanë ekzistuar më përpara? Kini ndjeni? Unë thashë që unë nuk jam në pjesë me fjalë e predikimeve të këtu, sepse jam funksionar në një vend tjetër. Dy besimtarë muslimanë që ishin pjesë e xhamisë mëzesit, tashmë kanë shkuar në Siri bashkë me familjet e tyre. Sipas komunitetit musliman, jashtë artës legale të xhamive në Tiranë, tashmë mbetet vetëm xhamia e Unazës së Re. Edhe kjo është shumë përfolur për propagandë ekstremiste.